Shikues të ndëruar, përshëndetje, jeni me edicionin informativ 21 drejt për drejt. Zëdhënësi BE-s Peter Stano i tha Radio Televizionit 21 se raporti përfaqësues titular Josef Borrell për heqjen e masave ndaj Kosovës nuk është dorëzuar ende tek vendet anëtare të Këshillit Evropian. Ai tha se raporti është duke u finalizuar dhe pritet që së shpejti të prezantohet shteteve anëtare. BE-ja vendosi masat shtrënguese ndaj Kosovës në qershor të vitit kaluar pas përshkallëzimeve në pjesën veriore dhe vendosi një varg kushtesh për t'i hequr ato. Departamenti Amerikan i Shtetit tha se i vetmi opsion i Kosovës dhe Serbisë drejt integrimit evropian është normalizimi i marrëdhënieve. Departamenti Amerikan i Shtetit tha se SBA-ja nuk ndryshon qëndrimin sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë e mbështet dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian si rrugë për arritjen e një marrëveshje të normalizuar, paqësore dhe produktive mes të dyja shteteve. Ne presim që Kosova dhe Serbia të zbatojnë të gjitha zotimet e tyre nga dialogu, plotësisht dhe pa vones apo para kushte, tha një zëdhënës si Departamentit Amerikan të Shtetit. Synimi afatgjat politik i SBA-s është njoja eventuale e ndërsjell mes Kosovës dhe Serbisë, thuhet utje në njoftim. Emisari i Gjerman për dialogun Kosovë-Serbi, Manuel Sarrazin, po qëndron për një vizit tjetër zyrtare në Serbi. Ajo është takuar me presidentin Serb Vučić, i cili ka njoftuar edhe për atë se çfarë kanë biseduar. Vučić tha se kanë pasur një bisedë të hapur dhe direkte për situatën në rajon, marrëveshjet e dialogut që s'po zbatohen dhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Nuk dihet ende nëse Sarrazin do ta vizitojë edhe Kosovën. Ministri i Mbrojtjes i Shqipërisë Niko Peleshi ka kërkuar nga ministrat e mbrojtjes të vendeve anëtare të NATO-s që të trajtojnë në mënyrë të ekuilibruar dhe realiste faktet mbi dinamikat dhe zhvillimet e sigurisë në Kosovë. Peleshi mori pjesë në takimin e ministrave të mbrojtjes së vendeve anëtare të NATO-s që u zhvillua në Bruksel dhe tha se qëndrojnë fuqishëm në mbështetje të Kosovës dhe rrugës së saj drejt integrimit euroatlantik. Ministri shqiptar i mbrojtjes e konsideroi të brishtë dhe të paqëndrueshme situatën e mbrojtjes dhe të sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Në fjalën e tij, Peleshi tha se kuvendi gjithserb i mbajtur në Beograd disa ditë më parë është shqetësues për narrativën lidhur me pretendimet territoriale të ngritura prej tij, si dhe gjuhën e përdorur ndaj aleatëve perëndimor. Kosova është në pritje të raportit të përfaqësuesit të lartë të BE-s Josef Borrell për hapat që ka bërë në përmbushjen e detyrimeve për heqjen e masave ndaj saj. Partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosje, pret rekomandim pozitiv në raportin e Borrellit për heqjen e masave, opozita ndërkaq shprehet skeptike. Zotë Kristini, tash një vit Kosova është në masa ndëshkuese të BE-s, pritet që të shurtohet raporti i Borrell për heqjen e tyre. Çfarë janë pritshmëritë tuaja? A mund të ketë heqje të masave? Po, sigurisht që pritshmërit janë për heqjen e masave që janë vënë Kosovës nga ana e Bashkimit Evropian. Në takimin që dje kishim me zëvendës kryeministin Besnik Bistimi, ngarkuar për procesit integruese të vendit dhe procesin dialogues të Republikës sonë, u theksua edhe në takim që ne presim nga raporti i Zotit Borrell të kemi një rekomendim të qartë për heqjen e masave që Bashkimi Evropian i ka vënë Kosovës. Konsiderojmë edhe njëherë, duhet të theksoj faktin, se konsiderojmë që masat të tila ishin të pavenda, ishin të parësyshme, dhe nëse ka një vend të cilit Bashkimi Evropian duhet i vendos masa për mos respektim të marrëveshjes, për jo konstruktivitet në procesin dialogues, është Serbia. A mund të ndikojnë veprimet e fundit të qeverisë, në fakt vendimet e fundit për shpronësimet në veri, po ashtu mbyllja filialeve të bankave ilegale atje, si dhe paralajmërimi për hapjen e urës së Iprit në një vendim që këto masa të mos hiqen? Unë mendoj që institucionet e Republikës së Kosovës janë duke bërë maksimumin në drejtim të shtrirjes së ligjshmërisë në pjesën e veriut të Kosovës. Rrjedhimisht zyrtarët e Bashkimit Evropian dënim që të jenë të kënaqur me këtë angazhim të institucionet të Republikës Kosovës e jo kjo të përbënde një shqetsim për ta. Për faktin se vendosja regull dhe funksionimi i ligjit është në mirë të gjithë qytetarve, kudo që jetojnë ata. Dhe unë nuk konsideroj që të tillat veprimet të cilat kanë bazë në ligje, kanë bazë në kushtetutën e vendit, mund të përbëjnë një argument për këto qoftë që Kosovës qofti zgjatet në afati masave, apo të ketë një qëndrim, le të themi, kundërshtues në raport me gjitha veprimet që po ndërmarrin institucionet e vendit. Por i përsëris,
të gjitha veprimet të cilat kanë ndërmarrë institucionet e Republikës Kosovës janë në të mirë edhe të vetë qytetarëve serb që jetojnë atë pjesë. Dhe për mua si deputet, më gëzon fakti që qytetarët serb që jetojnë në pjesën veriore të Kosovës janë duke u sjellur me shumë përgjegjësi dhe janë duke përfillur të gjitha kërkesat që kanë institucionet në atë pjesë të vendit, sidomos kur kemi të bëjmë edhe me pajisjen me dokumentacionet të Republikës së Kosovës, respektivisht edhe konvertimin atyre dokumentacionet të vjetra që ata kanë me dokumentacion valid të Republikës së Kosovës, përfshir edhe pjesën e patentë shoferëve, që kemi një numër jashtëzakonisht të madh të qytetarëve serb që së fundi kanë bërë edhe ndërimin e tyre. Çka nëse nuk hiqen masat edhe më tej? Unë mendoj që takon të gjitha institucioneve në këtë rast edhe neve si deputet që të bëjmë maksimumin tonë drejtim të sqarimit të situatës si është në teren dhe normalisht të paraqesim me argumentet të qarta se gatishmëria e institucioneve të Republikës Kosovës është drejt funksionimit më të mirë të rendit dhe ligjit dhe në asnjë rrethon një çështje që ka të bëjë me respektimin e rendit dhe ligjit, që është një vlerë e Bashkimit Evropian, në cilën Kosova e përqafon fort dhe donta shtri në tërë territorin e vet, duhet të paraqes në një problem për rezultatet e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë drejtim, siç e kemi thënë shumë herë, kërkojmë që zyrtarët e Bashkimit Evropian, aktorët vendimtarës atje, të kenë një çësje të arsyeshme sa i takon veprimeve të institucioneve të Republikës Kosovës dhe të mos merret për bazë ndonjë reagim që mund të vijë nga Beogradi sa i takon zhvillimeve në Kosovë, sepse ju e dini që Beogradi edhe tashmë, por edhe në të kaluarën, ka investuar shumë, ka bërë shumë me qëllim që në pjesën e katër komunave veriore të Kosovës të mos arrijet që autoritetet e Kosovës të shtrijnë sovranitetin dhe jurisdikcionin e shtetit të Kosovës. Përderisa kjo po arrijet hap pas hapi, unë nuk mendoj që zyrtarët në Bashkimin Evropian do duhej ta përfillin ndonjë kërkesë të Serbisë apo ta marrin si mas tensionuese veprimin e institucioneve të Republikës së Kosovës në drejtim të ushtrimit të mandatit të tyre që e kanë me ligjit e kushtetut. Pse kanë dëmtuar sipas jush këto masa Kosovën deri më tani? Këto masa, ju them të drejtën, në fillim ne kishim një vonim sa i takon takimeve për këtë komisionin për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit. Mirë po më vonë, kjo masë mandej nuk u zbatua nga anë Bashkimit Evropian, respektivisht ne kishim takime të këti niveli. Janë disa projekte të cilat parashien të ekzekutohen me masat që BE-ja i ka vendosur, faktikisht masat i pengojnë të tila projekte, por konsideroj që ajo që kanë masë të madhe mund të vënoj është aplikimin në IPA fondet të cilat parashien për vitin 2024, por duke referuar dhe zhvillimeve të fundit edhe raportit e Zotit Borrelli, cili besoj që javën e ardhshme do të trajtohet dhe do të merë një epilog përfundimtar, ne do të kemi një situatë kur vetë Bashkimi Evropian do të ketë qartësinë e plotë që masat e tilla duhet të heqen, duhet të eliminohen dhe uroj që këto masa t'i vendosen vendeve që meritojnë jo Kosovës. Faleminderit shumë për kohën. Mirë qofshi. Zotë Lega, Kosova është në pritje të raportit të përfaqësuesit të lartë të BE-s Borrell për heqjen e masave ndëshkuese ndaj saj. Çfarë janë pritshmëritë tuaja, a do të hiqen ato sipas jush? Po, sa i përket heqjes të masave nga Bashkimi Evropian, mendoj që qeveria Kosovës nuk ka treguar vullnet të koordinimit me faktorët e kyç të Bashkimit Evropian dhe mu për këtë ne kemi sankcionen nga Bashkimi Evropian. Mirë po, unë besoj që do të dominoj ajo që nuk duhet të sankcionohet Kosova për një kryeministër, një qeveri, sepse qytetarët janë pyetje dhe po psojnë qytetarët. Janë ndikon 300 milion që janë të gatshëm të investohen në Kosovë, por ja që kjo qeveri ma te për ka dominuar kokëforësia e atyre që sësa koordinimi dhe interesit qytetarëve. Dhe shpresoj dhe lutëm që Bashkimi Evropian ta ketë parasysh qytetarën e Republikës Kosovës. Po, Zëvendës Kryeministri Bislimi dje tha që ka informacione që rekomandimi Borrelli do të jetë
përheqjen e masave ndëshkuese. Sa mund të ndodhë kjo? Nuk kam një informacion tillë dhe nuk mund të spekuloj, mirë po nëse shohim veprimet e qeverisë, atëherë nuk pres diçka pozitive. Po, çka nëse në raportin e Borrellit përfshihen edhe zhvillimet e fundit në veri të vendit, vendimet e qeverisë për shpronësimin për shpërndimet në veri, po ashtu edhe mbyllja e fjalëve të bankave ilegale kështu me radhë. Atëherë kësaj qeverie nuk i mbetet asgjë tjetër përpas të jep dorëheqje dhe të shkojmë në zgjedhje. Çka nëse nuk hiqen fare masat? Nëse nuk hiqen, atëherë mendoj që faji kryesor dhe kryefjala e kësaj çështje është kryeministri i Republikës Kosovës zoti Kurti. Faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit. Ota ekonomike e Kosovës vlerëson se masa ndëshkuese të BE-s i shkaktuan dëm rreth 300 milion euro Kosovës. Kryetari i Odës, Lulzim Rafuna, pret që këto masa të hiqen sa më parë, pasi që sipas tij, mosheqja e tyre do të dëmtonte edhe më shumë Kosovën. Sotri Rafuna, Kosova tash një vit është në masa ndëshkuese të BE-s, sa janë dëmët që janë shkaktuar vendit tonë nga këto masa deri më tani sipas jush? Po ne kemi thënë edhe përmes mediumit juaj edhe më herët që dëmet janë shkaktuar në dy rrugë. Rruga e parë është në çështjen e imazhit të Kosovës, për arsye se vetëm Kosova është vend në masa ndëshkuese në Ballkanin Perëndimor ose thuajse edhe në krejt Evropën. Dhe e dyta është materiale. Projektet që nuk kemi pas mundësi të marrëm si projekte kapitale, por shkak që kemi qenë në masat e Bashkimit Evropian. Shifrat ato që janë publike dhe projektet të cilat janë publike, si dhe në rreth 300 milion deri më sot, ato që kemi po prapë thekse që kanë qenë publike. Po, këtë ja, në fakt, po pritët shqyrtimi raportit të Borrell për hiqin e masa ndëshkuese, që ka nëse nuk hiqen këto masa, sa do thellohen dëmët? Po, të shpresojmë, edhe që kërkesa jonë ka qenë që ne si Kosovë t'i plotësojmë kushtet që të na heqin këto masa dhe mos jemi nën këto masa të padrejta si Kosovë. Në rast se nuk heqin këto masa, do t'i shëlojmë më keq për biznesin, do t'i shëlojmë më keq për investimet e huaja, do t'i shëlojmë më keq për ekonominë e Kosovës, për arsye se këto projekte që vijnë nën projektet e Bashkimit Evropian, po dhe pishtitë të Bashkimit Evropian, janë projekte që shkojnë për investime kapitale. Dhe pa dyshim që kjo do të ketë ndikim të drejtë për drejtë, jo vetëm në rritje ekonomike, po edhe në ngritje të mirëqenje sociale për shtetarët të Republikës Kosovës. Lutëm që të ketë një raport pozitiv dhe Kosova të lirohet për këtyre masave ndëshkuese. Faleminderit shumë për kohën e dhënë. Shumë respekt, faleminderit. Pas qëndrimeve të fundit të qeverisë, draft statuti për asociacionin i propozuar nga Bashkimi Evropian nuk është i pranueshëm për shkak se nuk ka në nënshkrim as autorësi. Analistët politik vlerësojnë se BE-ja duhet të sqarojë më shumë rreth përmbajtjes së tij. Sipas Albinot Malokut, zvaritja e themelimit të asociacionit nga qeveria do të krijojë pengesa për Kosovën në rrugën integruese. Si ke pa qëndrimet e fundit qeverisë se drafti propozuar nga BE-ja nuk ka adresë, rrjedhimisht nuk ka nënshkrim dhe nuk e dorëzojnë në gjykatë kushtetuese. Dhe nëse nuk ka një propozim të qeverisë, çka i bie kjo, si do të jetë zgjidhja e asociacionit? Pora që duhet të ndërsh se faktikisht asnjëra palë nuk i ka pranuar zyrtarisht ekzistencën. Kur them pranuar, aludoj Bashkimi Evropian nuk e ka konfirmuar ekzistencën e të njëjtit ajo që ka dalë në media, në anën tjetër as qeveria, mirë po Bashkimi Evropian thotë se modeli është dërgu palëve. Tani, Bashkimi Evropian do duhet ta sqaronte, sidomos pas këtyre rrëfimeve të zotit Bislimi, gjatë cilën për audiencën në Kosovë nuk është më i besueshëm zoti Bislimi sa Bashkimi Evropian, duke u ditur nga praktikat e përqasjes së tij, dhe në këtë rast shumë gjëse që Bashkimi Evropian do duhet të sqaronte. Juve kujtohet kur është dorëzuar i njëjti tek mas disa kohë është dalë në opinion se po ekzistoi ka një draft statut. Konkretisht i njëjti është modeli i Bashkimit Evropian dhe qeverisë Republikës së Kosovës është kërkuar ti dërgohet gjykatës kushtetuese në mënyrë që të ecet përpara drejt themelimit të asociacionit komunal me shumicën serbe praktikisht poshtë thënë në Bruksel dhe në ohër nga ana e qeverisë së Kosovës. Tani unë konsideroj që është Bashkimi Evropian ai i cili duhet ta sqarojë a është opinion gazetash, a është dokument zyrtar, ai që është dërguar qeverisë Kosovës. Pra, unë këtë e marr si nxitje nga ana ose provokim nga ana e qeverisë për Bashkimin Evropian që del zyrtarisht dhe të konfirmojë ekzistencën e të njëjtit. Por nga ana tjetër nuk kemi një propozim të qeverisë, nuk ka sinjal nëse po punojnë realisht, çka i bie kjo? Ku mbeti çështja e asociacionit si kërkesë urgjente e Bashkimit Evropian dhe SHBA-s?
do të provojë qeveria e Republikës së Kosovës të vazhgjisë këtë çështje, së mos duke shfrytzuar këtë vakum institucional deri në formimin e themelimin e institucioneve të reja të Bashkimit Evropian, përndryshe është aty çështja rreth asociacionit dhe mund të vazhgjisë të njëjtin pro procesin, mirëpo ai proces prapë do të lajmërohet. Kosova do të humbë, siç ka humbë këtë periudhë kohore me pengesat, me masat e Bashkimit Evropian edhe me ngjajshmeve, që nuk ka esë në rrugtimin e saj drejt integrimit evropian. Po rrezikohet rruga e integrimit evropian, sidomos antarësimin organizata, nëse ka një zvarritje të tillë, sepse ishte kusht asociacionin e Këshillit. Faktikisht ne e patëm një përvojë, as pak të mirë, ku antarësimi i Kosovës u pengua si pasojë e mos ecjes jetësimit të posës qeverisë Republikës së Kosovës, që i bie kusht të bëhet gjithsesi politik nga anë e Bashkimit Evropian ose më saktësisht nga kumbaret e planit franco-gjerman rrjedhimisht të pajtimit ndodhur në Bruksel dënohur, që asociacioni të jetë pjesa kyçe drejt antarësimit në Këshillin e Evropës si mekanizmi i drejtave njerëzore. A ishte e drejtë apo e padrejtë, kjo është tjetër gjë. Mirë, po konsideroj që Bashkimi Evropian e vendosi këtë dhe Kosova pati regresin më të madh edhe në këtë drejtim, sikur në drejtime të tjera sipërmjet njohjeve të saj nga shtetet të ndryshme. Analisti tjetër Lutfi Bilalli vlerëson se qeveria përmes marrëveshjes së Ohrit e ka pranuar asociacionin si njëra nga pikat e marrëveshjes, por sipas tij drafti i propozuar nga evropianët nuk ka nënshkrim. Megjithatë vlerëson se presioni ndërkombëtar do të vazhdojë ndaj qeverisë që draftin ta dërgojë në gjykatën kushtetuese. Si ke pa zhvillimet apo debatin lidhje me nëse Serbia duhet pranohet në Bashkimin Evropian pa njohje reciproke, pa njohur Kosovën formalisht? Rrjedhimisht një deklaratë të ambasadorit të Hellë. Po sigurisht kjo deklaratë nuk është ndoshta deklarata e parë ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill. Besoj që në vazhden e tërë këti vorbulli sot në arenën ndërkombëtare dhe tërë geopolitikës botërore, si duket deklarata e tij konsiston në atë që disa procese që po ndodhin në botë janë jashtëzakonisht dinamike dhe aq më tepër kur Serbia pretendohet dhe pret që të ketë ftesë për në BRICS në Kazan, që do të bëhet në qytetin Kazan të Federatës Ruse. Dhe tëra kjo besoj që një tërheqje për ambicjet e Serbisë në Bashkimin Evropian apo Unionin Evropian, më tepër ndoshta në këtë kontest, besoj që dhe dëshirojmë që mos jetë qëndrimi zyrtar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mirë po duhet jemi të vetëdijshëm që nuk është deklarata e parë, por besoj as e fundit e ambasadorit amerikan në Beograd, por sidoqoftë unë mendoj që korpusi i vendeve perëndimore tenton që një vrim të zezë në Ballkanin Perëndimor mos ta lejoj të jetë një alat e Rusisë apo edhe në aspektin ekonomik të depërtimit kinez. Jo, mendoni se duhet të ketë një marrëveshje me njohje reciproke si zgjidhje finale me Serbinë, sepse çdo marrëveshje tjetër do të jepte hapësirë për mos zbatim të saj, siç ishte edhe plani franco-gjerman. Po në definicionin juridik tashmë jemi veç jemi mësuar që e tërë ai draft, sidomos ai paraqitur nga vendet e Bashkimit Evropian, flitet nga shumë zbërthys të problematikave që është njohje de facto. Mirë po, në anën tjetër, pastaj për arsye të shumë proceseve ose, si të thamë kështu, për të qenë matë butë me Serbin e marrin që kjo nuk është njohje de jure. Në këtë aspekt, unë mendoj që marrëveshja e fundit dhe finalizimit i tërë kësaj, si thamë, odisiade të bisedime me Serbi, kuptohet që nga ne është edhe pritet të jetë me njohje reciproke, por unë besoj që si pas dokumenteve që kemi deri me tani, nuk ka të bëj me njohjen de jure, por besoj që i tërë procesit do të shkojë edhe nuk e besoj që në këtë kohë të zgjedhjeve, sepse Kosova gjendet në prag të zgjedhjeve, edhe pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme ose të parakoshme, jemi futur në ciklin zgjedhor. Dhe nuk besoj që një hap që do të ndërmirret nga qeveria aktuale e ka nos veten dhe pushtetin për shkak të
tër atë asaj marrëveshje ose më mirë tham për shkak të asociacionit. Një deklaratë e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi se draft statuti dorëzuar nga evropianët nuk ka adresë, nuk ka nënshkrim dhe rrjedhimisht sipas tij nuk dorëzojnë gjykatë kushtetuese siç tha artikuj gazetash. Si e lexoni ju këtë qendrim të qeverisë pas një kërkese të SBA-s dhe BE-s, drafti është zyrtari, është dorëzuar zyrtarisht qeverisë? Unë besoj që draft marrëveshja e orit ka pas një pajtueshmëri nga të dy palët pa nënshkrim. Por drafti kuptohet që nuk është projekt ose përpunim i yni, ose i qeverisë të Kosovës. Në këtë rast mund të them që ajdisi ka tentuar që të jetë më i përgjegjshëm në këtë rast dhe të kërkojnë nga vrimat e ndryshme të aspekteve të asaj që në protokollet ndërkombëtare nënkupton nënshkrimin e tij ose përpunimin e saj, se fundi fundit nuk ke marrëveshje të nënshkruar. Dhe besoj që edhe Bislimi po edhe Kurti në deklaratat, kryeministri Kurti në deklaratat e tij ka kërkuar që Komisioni i Venecias të merret me draftin e statusit. E statutit do vani, por unë besoj që në i tërë procesi rrëth, si thëmë, atë që ka bëjnë presion ndërkombëtarët për të quar në kushtetuse draftin e statutit, unë besoj që do të oscilohet dhe do të ketë variantat të ndryshme, mundësi të ndryshme, një kalkulim i cili me të vërtet në fund qofse rritet presionin ndërkombëtarëve, unë besoj që do të gjinet një zgjidhje, por deklarata e Bislimit ma te për ka të bëjnë, mund të thamë, në konturat e brendshme, sepse ata që ka kanë vendosë ndërkombëtar, presioni do tjetë në dinamik të shtuar. Qëfar i shkakton Kosovës të lashe në kuptimin që nëse nuk themelohet draft statuti asociacionit, apo asociacionin të tërsi, nga qeveria e Kosovës, nëse është refuzuar ai propozimi bashkimit evropian, për shkak që proceset integruese po lidhen me këtë, si që palën e këshillë të Evropës si kusht asociacioni ishte? Po tashti refuzimi ndërlidhet me orin, me aneks marveshjen e orit. Unë besoj që nuk mund të jetë refuzim, nuk është produkt ose projekt, i tërë statuti nuk është përpunimi yni. Dhe tashti nga ndërkombëtarët kuptohet që ata do të kenë një qasje, një presion të, si thëmë, një ritum, do njëherë të ngandalshëm, do njëherë më të shpejtë. Mirë po ata do të kërkojnë që në të ardhmen e afërt, mund të themi që të kaluat me shkurjen dhe qurjen e projekt e draft statutit në gjykatën kushtetuese, por unë e besoj që nuk është momenti. Edhe ndërkombëtarët e dinë që në kohë të zgjedhjeve këto momente janë me të vërtetë që i kushtojnë edhe partisë në pushtet, por besoj që a do të kemi një draft të tillë të statutit të asociacionit të varet edhe nga zhvillimet e tjera, sepse Ballkani ka hyrë në aspektin e një gjeopolitike dhe një destabiliteti, sidomos me Bosnjën, por jo aq mirë nuk është situata edhe në Maltezi. Prandaj e tëra kjo do thotë varet nga dinamika tërë proceseve që si do të evoluoj çështja me shkurin e para për të dhënë vizë gjykata kushtetuese, pastaj edhe procesi i tërë asoj procedurës që kërkon me formimin e atij asociacioni që dorën e zemër është jo i lehtë dhe jo i këndshëm për të armën dhe shtetësinë e Kosovës. Por do t'i paraqes pengesa Kosovës si kusht, nëse nuk themelohet? Besoj që e kem tash një përvojë më me Këshillin e Evropës. Dhe thotë kur është kërkuar që të bëhet të regjistrohet në katastër pronat që ti lihen manastirit të Deçanit. Pastaj Komiteti i Ministrave të Këshillit të Evropës në momentin e fundit kuptohet që ka kërkuar që drafti statutit të shkojë në kushtetuese, dhe tëra këto pengesa dhe tëra këto kushte do të jenë gjithsesi edhe për procesin e integrimit dhe tërë proceset që kanë të bëjnë me antarësimin dhe pastaj me fitimin e statutit të antarit kandidat. Dhe gjitha kjo do thotë Kosova është bukur mbrapa, por unë besoj që Unioni Evropian, po që se dënë të jetë
i barabartë në proces me vendet e Ballkanit Perëndimor, nuk duhet të bëj hile edhe ndaj Kosovës. Në pjesën tematike të emisionit, trajtojmë gjendjen e shëndetësisë në komunën e Prishtinës. Shtohen obligimet e stafit mjekësor në përqendrat e mjekësisë familjare për analize laboratorike dhe shërbime në teren. Kemi të ftuar në studio drejtorin e shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Izet Sadikun. Përshëndetje, zotri Sadiku, dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në këto ditë vere po shihen aktivitete të shumta në mënyrë që të ofrohen qytetarëve shërbime efikase mjekësore. Po, fatikisht ne në shëndetësitë e kryeqytetit jemi munduar që t'i forcojmë disa shërbime të cilat janë kemi konsideruar ne si të domosdoshme për qytetarët dhe që nga ardhja e mandatit tonë, domthonë para 2 vjetë e gjysë, domthonë ne kemi pa që një shërbimi domosdoshëm dhe ka nevojë për rritje, ka qenë shërbimi shtëpiak. Ky është një shërbim i cili në Prishtinë dikon në vitet, në fund viteve të 10-ta, dikon ka fillu në vitet të 10-ta, pastaj ka pas ndërprerje dhe në moment kër jemi arna, kjo shërbim ka punuar 5 ditë javës të orë. Dhe ne para 2 viteve, këtë shërbim e këtë thynë në shërbim që punon 27 ditë, 12 orë dite, dhe realisht gjatë 365 ditëve të vitit, edhe festave, edhe vikendeve, kjo shërbim jep shërbim për gjytarët, për ditë gjytarët dhe shërbimet jepen në shtëpi. Kjo i bjen që ky shërbim shkon të qytetari i cili ka nevoj dhe përshak gjendje shëndetësore së mund me shkun në qendrën e mjekësisë familjare, apo edhe përshak të gjendjes shëndetësore ose përshak moshës dhe ne i shkojmë shërbimi i shkon në shtëpi. Dhe ky shërbim para 2 vjetë ka dhonë dikun 65-70 shërbime në dite, nëse tani ky shërbim jep dikun 200 shërbime në dite, që i bjen vizita mjekësore, vendosje kateterit, vendosje infuzioneve dhe një antibiotikve, dhe me këte, ne kemi arrit që të tretojnë një kategori shumë të veçantë, duke pas parasysh se institucionet në Kosovë fatkeqësisht i kushtojnë në rëndësi më të vogël, sidomos moshës 3 që ne quajmë mjekësi, mbas 65 vjetë, nuk kemi shërbime geriatrike dhe sot gjithnjë më shumë po rritet numri e atyre që kanë mbi 65 vjet dhe që qëndrojnë shtëpi shpesh pana i familjarë tjetër vetën moshuarit, dhe ata shpesh e kanë problem edhe për shakë moshës me shkurë marë një infuzion në shtëpi qëndetit, për këtë arsye këtyre pacientve dhe ata cilët kanë një smundje të rande cilët nuk mund me shkurë me marë në institucion shëndetësor, ne këtë shërbim ja ofrojmë në shtëpi. Pastaj kemi rritë edhe analizat laboratorike, realisht dikun rrëth të rrëth parametra laboratorik bëhen në kryqëtet, mirë po ne kemi fokusu angazhimin tonë që disa parametre që ne konsultorim shumë të rëndësishme për qytetarët e Prishtinës, dhe sidomos janë hormonet e gjendës tiroide. Gjendat tiroide dhe është një prej smundje e gjendës tiroide janë sot smundje shumë shprejura së bashku me diabetin, jo vetëm të nepo dhe në botë. Dhe qëllimi unë ka qenë që qytetarët e Prishtinës të kryojnë mundësi që këto hormonet që kushtojnë dikun 50 euro, shprejnë mbi 50 euro, e cilat kanë për qëllim që pacienti me kryu mundësi me e përcjellë smundjen e vetë, para që edhe që smundje e gjendës tiroide, edhe smundje e diabetit janë smundje që janë smundje gjatë gjithë jetës. Pra ndaj, qytetari, kur njëherë diagnostikohet me smundja, është të obliguar që gjithmonë me përcjellë gjendjen e vetë, dhe përcjellja më e mirë është të i bëj analizat. Dhe të pas parasysh që këto analiza kushtojnë mbi 50 euro, ne kemi pa që shpesh qytetarët s'kan pas mundësi me përcjell, dhe ata ju kërcu gjendja. Ju shkërcu gjendja. Dhe kështu që prej vitit kaluar, ne kemi filluar që hormonët e gjendjes tiroidie, T3-shin, T4-shin dhe TSH-n, me i bëj çdo ditë në qendrën e kryesore të mjekësisë familjare. Dhe HBA1C-ja që një analizë që bëhet matja periodike e shiqerit në gjak, që bëhet e pacientë që janë me diabet, dhe e kemi kriju mundësi që me e bëhet çdo ditë. Dhe si vjet, para një muaj, kemi fillu që këto shërbime tash me shpërndata për qendra të jetë mjekësisë familjare. Jo vetëm qendra kryesore të mjekësisë familjare që është të ishë ndërtesa së bëjikë që ka që aty, por edhe në lagje tjera. Edhe fshatrat. Jo, në këtë fazë, do më do tjetë, ka fillu në Dardani dhe në Bregdilit, po mendojmë shpejt me bëhet një qendër tjetër, ju në gjitha, do qendrën e misi familjarë dhe fshatra, por si do mos në 4 qendra matë baja në qytet, dhe qëllimi në është gradualisht të shërbimim të jofrojmë sa ma afër qytetare. Një të gjë e kemi bëhet me vakcionim. Vakcionimi ka qenë i centralizuar e qujmë ne. Dhe më hanë, vakcionimi është bëhet vetëm qendrën kërcuat misi familjarë. Dhe gjdo qytetari kërë qytetit, është dashë mjarë për fshatra ma të thejlat kërë qytetit, që janë dikun 40-50 km disa fshatra, me ardhë në qendrën kërësore. Tashtë, gjdo qendrën e misi familjarë në kërë qytet e bëhen vakcionimin. Dhe qytetarët e lagjes së Matiçanit e kanë mundësinë me shkuën në Matiçam, ata të Hajvalisë në Hajvali, domthonë Bardhoshit Bardhosh, me qëllim që të gjitha këtyne, gjithë këtyne qytetarë me këtyne mundësi që me sa më afër me pas shërbimin shëndetësor.
Por me gjitha të mungojnë barnat nga lista esenciale? Realisht ka munges në barna, ju e dini që si pas ligje në fuqi, dhe manë listës esenciale të barnave e përkra Ministria e Shëndetësis, okay. është obliguar që atë listë. Mirë po, vite kaluar dhe më ka qenë mbulimi shumë i ullët, ka qenë dikun 35-20%, s'ka qenë ma shumë, nuk e kalu ma shumë. Mbulimi dhe ne është dashë që me shumicin e kohës me mbulu me mjetët tona. Dhe vetëm vite kaluar kemi arëgju bi 500 mjerë, 20 milioni për barna. Dhe shpesh kemi pas problem na kur kemi planifiku bugjetin për këtë vit, kemi po nda bugjet edhe për barna. Dhe Ministria Financët ka thonë, kur kemi qupë propozimin për bugjet, ka thonë, pse pëndon një barna kur Ministria Shëndetësi që plinë barna. Dhe realisht ne jemi të obliguar, pra qyse ne dim, qytetari kur shkën me marë shërbim, ati nuk intereson kush është obligimi kush me blie barin, a është obligim i ministris, apo i komunës, ati nuk intereson, a i dënë me marë shërbimin, për këtë arsye ne një pjesë të barnave jemi ndasht me mbulu vetë, shpënë edhe jemi mundu dhëmë që në përgjësi të mbulujmë gjitha kërkesat që i kanë qytetarët e qytetit. Sa keni probleme mungesën e stafet mjekësorë? Në fakt, dëmonë Prishtina, besoj që tash të shumë me registrimin e ri, por Prishtina ka pas një sfid saj përket punëtorës shëndetësorë, pra që Prishtina ka qenë një komunë në cila, si pas registrimit kaluar, ka pas vetëm 198.000 banorë. Dhe shtërët pytja, po që ka rëndësi këj numëri banorëve dhe me numëri punëtësorë. Pra që se mënyra që është e ndarë në Kosovë është që grandi që është specifik për arsim dhe shëndetësi, për numërin e të punësorë të datë bazë numërit banorëve. Dhe se cila komunë merë staf mjekësorë atë sa ka banorë. Që që Prishtinja ka rami pas 100 mjekë familjarë, e rrëth 200 infermierë, dhe jemi sigur që Prishtinja ka shumë a shumë banorë, por një pjesë e tyre kanë qenë banorë jo rezident, që kanë jetu në Prishtinë, kanë marë shërbime në Prishtinë, por ata shkojnë dhe jenë të shënuar dhe kanë vendinjën e kanë në një komunë tjetër. Dhe mjetët për ata pacientë, qytetarë shkojnë në atë komunë. Dhe a Prishtinë të me donë shërbime. Që në në i që para 2-3 ditë një vizit në qëndë e miksisë familjare në Dardani, dhe besoni dhe banë e bisedova, mesatarisht nuk ka mjekë që ka ndër, si të mos këtë fazë, ndër 50 vizita në ditët, në gjatë orarit punës. Nësa, si pas dë standardit të organizatët bënorë shëndësis, numri mjekëve që dhëmi pas, numri i pacientës që dhëmi pas një mjekë, do tjetë maksimumi diku 25, maksimumi shkon 30, nësa na gjithë mund e kemë gjithë mjekë ka mbi 50. Kjo të regon, jo, qëlimi, dhe pastaj shtërojt pytja, po ka rëndësinët në të punoj mjekë ma shumë. Problemi e që ai mjekë i cili punoj ma shumë, ati kriot rëzikshmëria për cilësit punës. Sa e person i cili është planifiku që me vizu 30 pacienta maksimumi, e vizu 50, gjatët me bërë gabime, me bërë shqibin shumë atë maja. Edhe kjo mund bërë për një javë, për një muaj, më në manë qënë tempo, po së më në manë këtë tempo me vite tëra. Mirë për të ne, si pas informatat që kemi ende, su bas një informat zyrtare, por gjatët janë që Prishtinja do të ketë ma shumë numër se që ka posë, edhe dhe banu rezident ashtë, se që ka posë, dhe kjo ka me kryu mundësin që numëri të punësuarë në sektorin shëndetësit më rritë, dhe kjo kishtë me kryu mundësi që qytetarët e Prishtinë me marë shërbimin dhe matë mira shëndetësore, për aty se besoj që deri tashtë, edhe ashtu dhe banë, ne jemi mundu dhe kemi me të vërtetë, unë jam shumë i knaqër me punë që jenë të bërë punëtorë shëndetësorë me angazhimin e tyre, se shpesh kemi lavdata, sigurisht që ne jemi të pregaditur me pregaditur me pranu dhe sugjerime, vrejtje, gabimet, kritikat, gjitha për asyru se qëllimi unë është mu përmisu, nuk ka njeri ideal, as nuk ka punëtorë shëndetësorë ideal, as në vendën në, ma zhveduara, por duke ju duke bazon kushtet ku veprojmë dhe punojmë ne në Kosova, dhe mund mendoj që shërbimet në kryqëtet jenë në nivel shumë të dur dhe ne gjithmonë luftojmë që këto shërbime me rritë dhe njëra prej qështjeve që kemi ba për me rritë të shërbime, po vazhdojmë trajnimin e stafit mjekësor, jo vetëm punësimin edhe renovimit e institucionit shëndetësor dhe blerë aparatura, por dhe investimet në staf mjekësor, se aje shumë e rëndësishme. Ne për herët par nivel të Kosovës kemi ba një trajnim për 12 mjek familjar, dhe 12 mjek familjarë kanë fillu dikun nga shkurti këti viti me bërë trazërin gjatë dhe një shërbimin shëndetësore. Dhe mëndë sot, kër shkoni në 5 qendrat misi familjarë në kryqëtet, mjeku familjarë në qësë ka nevoj, ka me ta bërë trazën në naj. Nësa deri tashtë, trazën e ka bërë vetëm radiologu. Pse kjo ka me kryu mundësi që ne me zvoglu fluksin e pacientin emergjenë që shkojnë në QKU, për shak
të kërkesa për ultrazon, dhe një kështë me shkarku edhe shërbimin radiologjik të natë që përnë ultrazora, që mësë me mbetë ata me pritë pacientët për një kohë ma gjatë. Dhe ne përmendojmë që me bëtë ranimit për diabet, me bëtë ranimit për smundje kardiovaskulare, dhe këto ranimit që kemi tashtë për ultrazon do të rritim, dhe do të kryojmë dhe më në tashtë do të kemi shumë një fokus më të madhë për me dhënë shërbimin sa ma cilësore ndaj qytare të kështirit. Në klinikat e QBUK-s ka fluks të pacienteve për trajtime dhe të nivelit sekundar, pëse po ndodhë kjo në për QBUK? Kjo ndodhë për shak dohën se Prishtinja s'ka spital qytit. Unë e di që ka pas debate shpesh qytet se nuk ka nevoj Prishtinja me pas spital, por Prishtinja është i vetëmi qytet për qytetet në maja në Kosovë që nuk ka spital qytit. Dhe unë për ju të regojmë, disa statistika. Vitën e kaluar dhe në Prishtinë kanë qenë 1.100.000 vizita mjekësore. Mjekësia primare apo familjare që është në Kosovë, është i vetëmi program i specializimi që është i akredituar nga Britania e Madhe. Dhe shërbimi i mjekësisë familjare, gjithë ku në botë punon me orarin 8 orë pune, për orës 8 dhe në ora 4 mbas dite. Por, duke pas parasysh se Prishtinja ka pas mungesë spitali, ne jemi detyruar që të gjitha qendrat e mjekësisë familjare në kryqëzim me punu 12 orë, nësa tri prej tyre, Dardaninja, qendra kryesore e mjekësisë familjare që është OSB-ja, dhe qendra e mjekësisë familjare 4 që është te Gjemali Bishi, dhe më te Medresa Alaudin, ato punojnë 24 orë. Nuk ka dikun në botë që qendra e mjekësisë familjare punojnë 24 orë, por të pas parasysh që kemi mungesë spitalit qytetit dhe fluksi shumë i madh emergjent, ne jemi detyruar që me bajt hapur, do më thënë, 300 mjekësi familjare ka 24 orë, dhe realisht në ato 1.100.000 vizite që mba vitë e kaluar, unë e këm lypë me nëzirë dhonat, sa është numëri pacientve që shkojnë basë orës 4 dhe natën, dhe është do që 400.000 qëtarë shkojnë ma në shërbimin basë ditë dhe natën, që të regonë që ata pacient 400.000 do të ishën krejt pa fokus i spitalit, ata do dojnë me shku në spital qytetit, jo me nejtë në për qëndar mjekësi familjare. Për këtë arsujë, unë mendoj që ky fluks, ky angazhim i madh, edhe ky ngarkes, edhe që këu së bëhat, në edhim emergjensa, para një vjetë ka pas dikun 92.000 pacient për një vit, 40% kanë qenë, dikun 38.000 pacient kanë qenë Prishtinës. Ndërsa, Peja dhe Prizreni, që jenë prafërqit me banorë sa Prishtinja, kanë qenë njona 1.000 pacient, njona 750. Pse? Pra që që shumica e pacientve që kanë nevoj për emergjensë shkojnë spital qytetit të Prizreni dhe Pejes. Vetëm një numëri vogër, pas taj, ka nevoj marë Prishtinë. Ndërsa këtu, shumica qytetare shkojnë në Prishtinë, në QKU, dhe ne realisht të kemi bërë një analizë shpesh një pjesë e madhe qytetarëve, pa dashjen tonë, ata shkojnë drejnë QKU. Na zyrtarisht, prej mjekësisë primare, në QKU i qojnë 32 pacient dite. Tërë më fani, 34, 2.000 e 32 pacient të rritur. Moshë më të. Mirë, po sigurisht numëri atyre që shkojnë që këhu shumë maj madhë e Prishtinës. Sa ta shkojnë drepet e partë e miku familjarë heqë. Dhe kje bëna të pa mundshme që këhu ja me funkcionu si një spital i nivellit tërtjarë. Mirë, po dhe për këtë, në më na kemi ba pregadite, ju e dini që me ardhe në qeveris Rama, ne kemi ba angazhime për fillimin në ndërtin spitalit këtë qytetit. Dhe për këtë arsye, ne kemi gjetë një kontrat që ka nëshku qeveria Kosovës 2019, që ka përgjithë një kompani për me bo fizibilitetin, për me bo hurumtimin, a ka nevoj me pas Prishtinja spitala jo. Dhe kompania që ka bo fizibilitet, është një për kompanive këgja prestigjose për këtë fush, aja ka bo një hurumtim, dhe pas hurumtimin të bërë për tyre, ata kanë propozuar një draft dhe tashtë janë në fazën finalit të dorëzimit të një projekt për spitalin e qytetit, i cili parashëh një spital me rreth 200 shtretër. Ata kanë rekomandu që një spital i qytetit që do dojë tjetë për Prishtinën, duhet të ketë rreth 200 shtretër dhe 40% e spitalit duhet tjetë për shërbime specialistike jashtë spitalore. Me pas sa ma shumë vizite specialistike për pacient me smundje kronike, me tiroide, me smundje kardiovaskulare, me smundje endokrine, pse këtu janë smundje shumë përhapur të popullësot. Dhe me qëllim që këtu smundje me majtë në gjendje të kontrolume, na du me posh shumë ma shumë vizite, me vizitu pacientit, me akryu mundësin që sa ma shpesh me shku të specialisti. E të ne, fatke që sot dodo shpesh, pacientit nuk shkën fare të specialisti me vitet tëra, kur shkën të me shku vetë me hospitalizu në spital. Me qëllu në spital, ajo bëhat shumë e shtrejt, dhe realisht, ne për këtë punë, Prishtinja kemi ndatë një prunë, së është dash Prishtinja ka pas problemi me ndatë prunë, dhe është dati kun mbi 4 hektar tuk për këtë spital, dhe ne që 2 vite ndojmë budget. Vite kërruar kemë pas 1.300.000, këtë vite kemë 1.500.000, dhe tashtë kemë se vjetë 2.800.000 për njësit e spitalit Prishtinës. Ne kemi bo vazhdimisht bashkëpunu me kompaninë që është të bo dizajnë
e spitalit dhe ne mendojmë domosht që është në fazën përfundimtare, shpresojmë që brenda muaj do dorëzohet dokumenti dhe ne pastaj do të marrim për me shqiu procedurat e hapjes së një tenderi për zënë një kompani që kishme zënë spitalin e qytetit, që të ishte njëra prej investimeve më të rëndësishme në shëndetësinë e Kosovës përgjithësi, por e të Prishtinës në veçanti. Një kujdes po i kushtohet edhe shëndetit fëmijëve në përshkolla, ato të vazhdohet me vizita sistematike? Po, ne faktikisht Prishtina është një prej komunave domosht që bën vizitën sistematike të fëmijëve në shkolla. Ne kemi bërë domosht vizitat e fëmijëve të klasave të para, të pesta dhe të nënta në gjitha shkollat publike në këtë qytet, dhe aty diku ne bën rreth 9200 nxënësa si vetë kanë qenë, dhe bëhet një matje gjithë shumicës së parametrave jetësor, mjeku e caktuar cilat parametra matën të fëmijët, dhe ne për herë të parë si vjet këtë vit kemi apliku këtë metodë të vizitës sistematike të fëmijëve edhe në shkollat private. Pra që deri tash ka qenë vetëm shkollat publike. Dhe ne bas debatit që bëndëm na tregun ka pas raste që dy fëmijë, një familjari, njëri në ka në shkollë private, njëri në publike, dhe është dalë çaj në shkollë publike, i bën vizitën ndërsa ky tjetri fëmijë jo, edhe në shpikur kanë bisedu prind, njëri fëmijë kanë ndonë bona vizitën, po ky tjetri kanë mos po bën. Dhe për mëse bota çat ndarje, ne kemi bërë si vjet, për herë të parë në peç ekziston ky sistem i vizitave sistematike, kemi futur në zonat e shkollave private, domethënë diku 11 shkolla private sa që në Prishtinë, dhe tash janë rreth 10000 nxënësa. Për mërëna një mujë, dy do të kemi edhe rezultatet e këti hulumtimi, e këtyne analizave. Qëllimi në është që të i bëhë vizitet e fëmijëve me po ka është trendi i shkurjes, që ne me kriju programe parandaluse. Për shumë, një trend që ka qenë dheri tashtë dhe besoj që nuk ka ra endë edhe këtë vit, po vit e kaluar, për shumë, ka qenë një trend shqesus është rritja numrit të fëmijëve mbi peshë. Që më na dikun për 5-6 vjetë e fundit, 9% e kemë rritin numrit të fëmijëve mbi peshë. Ndërsa vitin e kaluar ka qenë 26.2 të fëmijëve të kësaj kategorie, që i bjen klasa 9, dikun dikun 15 vjetë, e klasa e parë 6 vjetë, 7 vjetë, dhe më të kjo kategori 9-16 vjetë, i kanë 26.2% e tyre kanë mbi peshë. Ta së paramendo këta fëmi, me këtë trend, qëfar mbi peshë kanë e pasë kur t'i bojnë 50 vjetë, dhe më fatikisht, përqindja e qytetarëve me mbi peshë do tjetë shumë e madhe. Dhe ne sot e dim që sidomos smundit kardiovaskulare dhe smundit dhe diabetit është një faktor shumë predispozus mbi pesha. Për këtë arsye, ne duhet me bo programe, edhe jem të punu në drejtim, që me bo programe që me zvoglu numrin e fëmijëve mbi peshë, me rritë aktivitet fizike, me rritë mënyrën e shëndeshme të ushqyerit. Në këmë pa, për shembull, që si pas biseda që këmë pa që shpesh fëmijë që marrë në ushqim i shtëpisë, e cili shumë ma i shëndeshëm, bulizohen shkollë. Nuk i përkronau që këj pas ka marrë, s'ka me ble, na du me promovu ata që marrën ushqim për shpisë, është shumë ma i shëndetshëm. Aman dhe, me rrit aktivitetin fizik, realisht e sot ne dim farkushte, jo vetëm ne, përgjithë këmë botë sot, dhe mën përdorimi i madhi mjetët teknologjike që është, ka ndiku që dhe mën edhe fëmijët, edhe ne kejtë popullësia, po sidomos fëmijët, mësë me qenë aktiv, mësë marrë shumë e sport, edhe kjo për ndikon, dhe më paraqit mbi peshë. Pas ta kemi rritjen e fëmijët që të kanë nevoj për bartje syzave, që sigurisht edhe përdorimi i madhe me të teknologjisë, të nëjë telefoni mobil, iPad-at edhe mjetë të tjera, që dëmonë këto ne me fillu me bo programe cilë këshme me ndryshu këtë qasje të fëmive që këshme me ndiku dëmonë me ndoj në një popullësi ma të shëndeshme për arsye se në mjekësi është një thënje ma mirë është të parandalësh të satë mjekësh. Zëri Sadiku, një falendroj shumë për kohën të uaj. Falendrejt edhe për ju për mundësin, në përfalendrejt edhe juve dhe gjitha media tjera që në të saj periudu son jam direktore shëndetsis, kanë qenë dëmonë edhe për kras, edhe kritiku, së në jam shumë i hapër për marrë dhe kritika, për asyse kritikat me vend dëmonë vetëm të përmisojnë dhe të avansojnë për para, pra ndaj dëmonë ne vetëm për paraqes se javën e 21 qershori është dite shëndësis Prishtinës dhe javën e arshme, Prishtinë ka karvanin shëndësis për herë parë nivel të Prishtinës për e bojmë, që ka gjatë gjithë javës aktivitetet, do të fillojmë për të martës me aktivitetet, do të nga vizitojnë të fëmijë të shkollave, do të vinë në ambulanca me nga vizitu, kemi pas një vizitë dhe me njoftu për punën që bojnë punëtor shëndetësor, pastaj ditën e dytë kemi shku me vizitu, do më të Merkurën, do të jetë një vizitë në fshatrat në Drenoc, Barilev, dhe fshatrat do të kemë një grup të punëtor shëndetësor dhe vullnetarve tjerë për me matë parametrat i sotë me bisdu me qëtëtarë dhe me njoftu për shërbimet që jepëm, pastaj ditën e ejtë do të jetë një të gjithë do të bëtë në parkun e Gërmis, për jurës 8-11, dhe ditën e fundit, dhe mënë që është 21 qërshore, që është dita kur festohet si dite hyrës në prezisionet
shëndetësore mbas luftës Kosovë, domethënë në vitin 99, domethënë është dita e shëndetësisë, ne domethënë do të bëjmë një serë aktivitetesh, do të ketë në shesh grup të punëtorëve shëndetësorë, do të ketë një parakalim për herë të parë të punëtorëve shëndetësorë, shesh do të ketë një parakalim të filluar prej infermierëve, mjekëve, pastaj laborantëve, gjithë që me po kush janë ata që jepin shërbimin për qytetarët, dhe njëkohësisht do të bëjmë edhe promovimin e emrit të Qendrës Kryesore të Ministrisë Familjare, ju e dini që dje për Asamblea Mjura Unanime e Prishtinës ka vendosur që Qendrës Kryesore të Ministrisë Familjare të quhet me emrin e humanistit dhe mjeku doktor Gandir Demulli, duke pas parasysh që mendoj që kështu kemi arrit përmes këti propozimit, këti emri për Qendrës Kryesore të Ministrisë Familjare të kryjmë një vlerësim dhe një nderim për gjithë, për doktor Ganiu dhe gjithë mjekët që kanë punuar në për shoqatën, në për institucionet shëndetësore të shoqatës në Bëmirë së Nëna Terezë, e cila ka qenë ajo drita në fund tunelit gjatë periudhës më të vështirë që ka kalu Kosova vitet 90 dhe 90. Prandaj, po juftoj edhe juve që të përsinit këto aktivitete, besoj që do të ketë shumë aktivitet qytetar, me qëllim që të njoftohet me gjitha shërbime që i ofron shëndetësia dhe me e po avancimin që ka bërë shëndetësia prej vitit 99 dhe rrisë. Dremë tash, faleminderit shumë. Faleminderit shumë dhe për juve. Bisedua me drejtorin e shëndetësis në komunën e Prishtinës Izet Sadikun për gjendjen e shëndetësis në krye qytetë. Nënt kandidat kanë aplikuar në konkursin për ekspert të Komisionit Hetimor për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore dhe mjeteve mësimore për nxënësit e nivelit të arsimit fillor dhe arsimit të mesëm të ulët për vitin shkollor 2023-2024. Kryetari i Komisionit Hetimor Shemseddin Dreshaj ka njoftuar deputetët për konkursin që ka qenë i hapur në webfaqen e Kuvendit. Ju e dini që kemi pas në webfaqen e Kuvendit të hapur si konkursi mbrëmshëm për aplikimin e kandidatëve të interesuar, pra për ekspert. Ne kemi marrë një listë atyre pasi është kry afatja i aplikimit. Gjithsesi kemi 9 aplikime. Unë e mora materialin par dje, po ishte vetëm në verzionin e shkurtër, së një mail tha që verzionin me gjatë të jetë fizikë sotë. Unë e këmë pa një pjesë të CV-jave, po jo të gjitha kualifikimit e tyre. Si pas regullit në të kalurën, e kemi bërë një grupë më të ngushtë 2-3 vetë, 3 vetë, në fakt, që i kam pa, i kam i shiku për plësim të kriterëve, dhe pasaj ata ju kam propozu komisionet për votim. Bazë në bujave që i kemë si komision që në fushën e sferat të ekonomis, ta kemi një ekspert. Në fushën e sferës qështjeve juridike apo legislative të kemi një ekspert. Edhe nga ona e auditimet të kemi një ekspert, pa prej 3 ekspertve që ne i kërkojmë, që të kemi një gjithë përshfrire, pastaj gjithë se cili në aspektin e ti e ofron një ekspertizë për neve. Nësi janë ma shumë se 2-3 të njëtës fush, i vendosëm pastaj ne se cilin prej atyre me thirën matë mirë, me eksperiencën matë mirë, profesionale e angazhojmë në komision. Një të avlenë për qështë ekonomikë, ose juridikë, ose të auditimit. Mi po në kandidatur përshojtë që ka edhe të filozofisë, për nëjë që nështë edhe mund në him punë, po për aspektet filozofisë, me kena kretorin e kovendit, me vëmë në vëjë si ekspert e morëm kretorin e kovendit për që është të filozofisë. Dua të informoj që një pjesë e DKA-ve i kanë dërgu dokumentacionin, për jo të gjithë. Një pjesë tjetër kanë kërku për me, kanë kërku afat hala, shtesë. Unë mendoj që sa ma shumë dokumente që të marrën më shtesë ma mirë për neve. Një pjesë kanë pasë vrejtje në atë në raport që dokumentacionin nuk kanë mund me që në formën elektronike. Të ndëruar shikues, ju falenderojmë për vëmendje, bashkëmirupafshim.